Silici formon kristale që përmbajnë atomet të bashkuara me njëri tjetrin me lidhje të fortë kovalente. Që të shkëputim këto lidhje, ne duhet të përdorim më shumë energji se sa në rastin e lidhjeve metalike, sepse kristalet e silicit nuk posedojnë elektronet të lira. Për këtë arsye, silici karakterizohet me temperaturë më të lartë të shkrirjes dhe vlimit se sa për shembull natriumi, magnezi ose alumini.